Po ashtu penges tjetër, është pengesa, burri kur bëhet penges i gruas së vet. Ka dhe raste të tilla. Gruaja dëshiron që të mbulohet. Gruaja dëshiron që ta falë namaz. Gruaja dëshiron që të rri me gratë të cilat janë të mira, janë të ndershme. Dëshiron që të prezanton me xhlise ku mund të ligjërata. Dëshiron që ta mëson librin Allahut azza xhel. Dëshiron do thotë që të rri me motra muslimane të cilat nuk përgojojnë. Të cilat janë të edukuara, janë të mbuluara, e ruajnë derin. Nuk dëshiron që burri të merr edhe ta nxjerr para burrave të huaj ose ta dëhiron ti folin thot burrave të huaj e kështu me radhë. E burri si ka mundësi që të bëhet pengesë saj në të kapri perfekt kur Allahu e udhëson dhe imani e prek zemrën e saj. Atëra ajo fillon do thot që të largohet gradualisht nga të harami. Mirë po ka prej burrave të cilët janë të fliqur dhe janë do thot shpirtlik dhe nuk kanë turp fare. E merë gruan e ti e detyron që ti dale burrave të huaj, që nuk i ka manem. Dhe detyron që burrave ti fole për dore. Dhe e detyron që të ullet me ta dhe të përzijet me ta. Dhe e detyron që të zhvishet para tyre. Dhe i andalon bulesin. Dhe ka prej atyre që i andalon dhe namazin. Dhe ka prej shumë grave të cilat falin dhe të fshehur razi prej burrave të tyre. Ashtë për me tarë që di, ashtë për me tarë që di. Sepse një burr i cili nuk e kupton qëshin e turpi, qëshin e nderi, qëshin e fez, ai do thot që ai njeri nuk kupton gjë. Sepse kur gruaja e mbulon trupin e vet dhe i haruan derin ati, ajo është nder për te, është krenari për te. E nëse ajo grua nuk i haruan derin ati, ajo është nënçmim për te. E ti cilën e do, pa dyshim që e do ta kesh një grua e cila ka nder, ta ruan derin, ta ruan pasurin, që ti kur largohesh prej saj, nuk i mbon mend te ajo se a ka mundësi që të tradhon, ose pasurin të argjon, ose të afute në doken në shëpin tënde e palin tënde, jo. E po pse atër e ti u dhëron, që mos të ndohë e mbulesin. Do shëtë duket për ty sa shënë shmim, pra pambeturit vjen turp, disa për e tyre të thonë që përna vjen turp, që grua e të mbulot dhe të mshojnë shokt, se grua e hime është mbulu. Ti dush më knash, dush me qenë, me thonë elhamdulillah, me fëndru Allah në zëvëzhel, sepse Allah ta ka mundësu që grua e të mbulot, e jo të mbulot. E jo ta shfaqe trupin e saj, bukurinë e saj, sepse është gruaja jote. Ata duash për ta merrujt, sepse është e shtrenjtë tek ti. E nëse gruaja është shumë e lirë te ti, dhe nuk ka peshë, dhe nuk ka vlerë, dhe gruan ti e ke marrë që t'ia shfaqësh burrave që jetë, dhe ti të krenosh se gruan e ke shumë bukur, dhe se ajo ka pamje të bukur dhe ka trup bukur, atëherë ti do të thotë se ti nuk e do gruan tënde para, dhe ti do të thotë se ti nuk e di çfarë turpi, dhe ti je dejuth. Njëri do thot i cili nuk e nata asjerën në gjenetit. E kjo është për me tonë keq, kur e do gjonë prej një grua se cila në kodë prej burrit të vetë, se une kam burrit të tim. Edhe përse ndoshta i vetës, i thot do thot që une jam musliman. E këtu fillon i konfliktën. Këtu fillon do mos marvesha mes burrit edhe mes gruas. Burri nuk do ashtu, grua jo do ashtu. Burri ka mos i që të bije penges, që aja mos hapet për fejnë, mos shkon, ti shoqëron gratë e harit, mos prezantonë për ligjërata, mos dëgjon ligjërata, mos shkon mëson Kur'anin këtu më radh. Gjithë ato bien pastaj më vonë sebeb madje edhe edukimi i fëmijëve, që është shumë e rëndësishme. Gruaja dëshiron të edukon me islam, burri jo, burri dëshiron që të edukon me muzikë, të edukon me arome, që shkojnë do të thotë ti mësojnë gjëra të tjera, të cilat ndërlidhen do të thotë me çështjen çka është i zemëruar Allahu subhanehu ve teala. E më vonë kush e merr fal, patyshim se ka problemor do të thotë, ka problemor do të thotë ai burri. Prandaj, kur filloj konfliktet pa që të du që të qartësohet, e vërteta për jo të vërtetës. Andaj Allahu Zotë thotë, wa me nja të simbillahi, thotë ai cili kapet për fe, thotë feka të hudhja ila siratin mustekim, thotë vetëm se aja është në rrugën e drejtë. Edhe thotë Allahu Zotë që jehen ledhina amen, thotë o ju që keni besuar, thotë izbiru, thotë bani durim, ua sabiru, dhe thotë mërën e thotë edhe këshiloni njëri qetrin do thotë, nëzitën njëri qetrin, që të jeni të tilë, të dërueshëm dhe vigjilen, dhe thot wattakullah, dhe kini frikë thot Allahun, kini frikë thot Allahun, dhe thot thot la'allakum tuflihun, me qëllim që ju shpëtoni. Dhe thot që nëse gjendja jote është e tillë, nëse ti e ke një burr i cili është i tillë, do thot që ajo që mbetet durimi, e jo që mbetet që ne ta këshillojmë njëri tjetrin për durim, dhe të jemi vigjilent, dhe të ja kemi frikë Allahut azza wa jall. Të ja kemi frikë Allahut azza wa jall. E me durim dhe me shpresë për përmirësim me lejnë Allah do të vinë do thot edhe rezultatet ma vonë. Kurse ato burra të cilat bijen pengesë të tillë, ata pa dyshim se nëse ata mbeten ashtu, atëre jeta e tyre familjare do të
fillon që zbehet, ndoshta edhe shkatrohet, po ka mundësi që edhe gruan e vet ta prish. Pasi që ajo zot, që ajo të bie pengesë që prap ajo të kthehet do thotë në rrugën ku ka qenë marrë, e me të ta shkatron edhe gruan e vet.